Përshëndetje dhe dashur nxënës. Unë jam mësuesja Melda Baruti dhe sot do të zhvillojmë njësi në lëndën e matematikës, zbatimi i shumëzimit dhe i pjestimit me probleme. Ju lutem, hapni librat në faqen 91 tek libri bazë. Po fillojmë me detyrën e parë. Duke njësuar, fitojmë emrin dhe mbiemrin e kryetarit të parë të Kosovës. Pra në fund të detyrës, do të gjejmë emrin dhe mbiemrin e kryetarit të parë të Kosovës. Detyrat janë këto. Shkronjat të cilat do të na ndihmojnë janë këto. Dhe tabela me rezultate përfundimtare është kjo. Fillimisht, fillojmë me detyrën e parë. Ju, si që dini edhe nga më herët, kur kemi shumëzimin me 10-qe të plota, atëherë zeroja vetëm se përshkruhet, kurse 10-qa e shumëzon një nga një faktorin tjetër, apo numrat e faktorit tjetër. Zeron e përshkruajmë dhe numri 2 do të shumëzoj faktorin e parë. 2 herë 3 bëjnë 6, 2 herë 0 bëjnë 0 dhe 2 herë 4 bëjnë 8. Rezultatin e fituar me shkronjën që është afër, e shënojmë edhe poshtë tek tabela përfundimtare. Pra tek numri, 8060 e shënojmë shkronjën A. Në këtë mënyrë do të vazhdojmë edhe me detyra tjera. E kemi prodhimin e numrave, 226 her 40. Fitojmë rezultatin 9040 dhe shkronjën shënojmë poshtë tek tabela. E kemi prodhimin e numrave, 174 her 50. Rezultati i fituar është 8700, numrin me rezultatin poshtë në tabelë bashkojmë shkronjën dhe vendosim aty poshtë. Numrin 295, kur e shumëzojmë me numrin 30, fitojmë rezultatin 8850, po ashtu shkronja vendoset poshtë. Numrin 3326 her 30 e shumëzojmë dhe fitojmë rezultatin 9780. Dhe shkronjën e vendosim poshtë. 179, kur shumëzohet me 40, fitohet rezultati 7160, po ashtu shkronjën nuk e harojmë që të vendosim poshtë. Prodhimi i numrave 217 her 40 është e barabart me 8680. Prodhimi i numrave 116 her 60 është e barabart me 6960. Prodhimi i numrave 248 her 30 është e barabart me 7440. Mos të harrojmë të vendosim edhe shkronjat tek tabela përfundimtare. Prodhimi i numrave 128 her 60 është e barabart me 7680. Prodhimi i numrave 209 her 40 është e barabart me 8360. Prodhimi i numrave 123 her 70 është e barabart me 8610 dhe në fund. Prodhimi i numrave 119 her 60 është e barabart me 7140. Të gjitha shkronjat, kur vendosim tek tabela përfundimtare, atëherë zbulojmë emrin dhe mbiemrin e kryetarit të parë të Kosovës, pra Ibrahim Rugova. Vazhdojmë me detyrën e radhës. Lisi mendoi një numër, të cilën e shënoi me shkronjën X. Dhe pastaj, atë e shumëzoi me numrin 70. Dhe fitoi numrin 2800. Cilin numër e mendoi Lisi? Tani do e zbulojmë. Ju si që dini edhe nga më herët, kur kemi detyra me një të panjohur, panjohërën e marrim në një anë, kurse nëse kemi detyra me shumëzim, prodhimin e pjestojmë me faktorin e njohur, pra numrin 2800 e pjestojmë me 70. Dhe në fund, fitojmë vlerën e x-it, pra numrin 40. Pra Lisi mendoje numrin 40. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Duke njësuar, plotësone. E kemi një numër, numrin 400, të cilën do e shumëzojmë me numrin 3 dhe fitojmë rezultatin 1200. Rezultatin e fituar, sërish do të shumëzojmë me numrin 4 dhe do të fitojmë numrin
4800. Rezultatin e fituar tani do të pjestojmë me një numër, në këtë rast me numërin 6, dhe do të fitojmë numërin 800. Kur numërin 800 sërish të pjestojmë me një numër, në këtë rast me numërin 2, do të kthehemi prap të rezultatin a fillim, pra fitojmë numërin 400. Fëmijët e dashur, për juve për detyrë shtëpie, mbetet të plotësoni detyrën e katërt në fletore në faqen 91 tek libri baz. Miru pafshim në orën e radhës. Ju falënderit.